Si ta përgatisni vetë në shtëpi vajin më të mirë nga Rigoni. Vaj Rigonit është një produkt shumë i njohur në mjekësinë popullore. Ai është një nga antibiotikët më të fuqishëm. Ky vaj u ndihmon në parandalimin e infeksioneve të ndryshme bakteriale. Ai prodhohet nga distilimi i luleve dhe gjetheve të Rigonit. Ne po ju sjellim recetën e plotë se si ta përgatisni vetë në shtëpinë tuaj këtë vaj. Proporcionet janë shumë të thjeshta dhe të barabarta. Për të përgatitur vaj Rigonit duhet të marrim sasi të barabartë gjetheve të thara të Rigonit dhe të coptuara në grimca. Përbërësit: 2 lugë gjelle vaj ulliri, 1 gjysëm filxhani gjethe rigoni të thara, 1 filxhan çaji rigoni thar, gjysëm filxhani çaji rigoni thar, 1 kavanoz i pastër i sterilizuar. Përgatitja: në një tenxhere zjeni ujë. Sapo ujë të ketë marr val, fikeni nxehtësinë. Më pas, mbusheni kavanozin me gjethet e grira dhe rigonin e tharë. Shtoni vajin e ullirit në kavanoz dhe më pas shtoni ujin e ngrohtë. Pas 10 minutash, mbylleni kavanozin. Lëreni në dritaren e shtëpisë suaj ose në balkon për 2 javë. Tundeni kavanozin çdo ditë. Pas 2 javësh, pastroni vajin nga gjethet. Vendoseni në një kavanoz tjetër të pastër. Ruajeni në një vend të thatë dhe përdoreni për të gjitha nevojat tuaja.